Rastet kur meshkujt nuk duan të bëjnë seks dhe arsyet që japin. Mos harroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania. Tek ne do të ndiqni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Miti se femrat janë ato që refuzojnë më shumë se sa burrat për të kryer seks është shumë i vjetër. Madje ai shumë është diskutuar sepse ndodh kjo saqë na duket sikur burrat nuk refuzojnë kurrë, por jo, nuk është kështu. Në fakt ka edhe shumë burra që gjejnë pretekste nga më të ndryshmet për të shmangur marrëdhënien intime me partnerin. Le të hedhim një sy arsyeve tipike që japin meshkujt kur nuk duan të bëjnë seks, të renditura nga Icon Style. Kam pasur një ditë të vështirë, po është e pranueshme që njëri prej tyre të mos ju përgjigjet thirrjes suaj të dashurisë, por nëse përdor të njëjtin justifikim çdo natë, kuptojnë që ka një problem. Në depresion nga puna, ju duhet të tregoni mirëkuptim. Ai mund të jetë duke kaluar një periudhë të vështirë në punë dhe të ketë shumë stres. Pra, ka kuptim që ai mos pushoj dhe të ndajë me ju momente pasioni dhe tensioni. Megjithatë, ka një ndryshim të vogël mes periudhës së vështirë në punë dhe shpeshtësisë me të cilën ai përdor këtë justifikim. Sot kam nevojë për një përqafim, që do të thotë me të drejtë nuk kam oreks për seks. Sa herë që nga pasioni i nxehtë ju shndron papritur në përqafim, gjeni atë që ka direct fine. Është e vërtet, megjithatë se përditshmëria e vështirë, kërkesa dhe detyrimet e jetës ndikojnë në zakonet erotike të çiftit, por mbani mend se seksi është një element shumë themelor në marrëdhënien tuaj dhe kodin tuaj të komunikimit. Nëse jeta juaj e dashurisë ndryshon, përpiquni të shikni se çfarë nuk shkon. Falenderojmë për mbështetjen Money Music Entertainment, kompania audiofilmike më profesionale në vend. Dhe okazion.com.al, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.